Ma shumti edhe ma e mira që ka qenë, të na, jemi kënë për bashkë, kemi poshë ma betë me zveti. Po thamë prapë nuk kemë keqë asë gjonë në veti, po jemi largu shumë. Na ka largu koha, pak edhe me qëto mjetët e telefona, sene, janë largu njerëzit fortë. Unë i pishorë në përgjësihin në Facebook që aty edhe ty folë sa dush, aty është interesantë. Ato na mungojnë, bërë të motra jeme, kemi pasë më abet, një maj vjetër i katunit, mi kalu për afer në rrugë me taku mësë mi përshëndit. Të dhe, o, të djallë, bre. A i kemi rrujt 10 bashkës për më përshëndit, së të bje marë, ishë 15 vjetë, 20 vjetë, maj vjetër. Po neve atëherë, rastet ralla kam qenë ato se o deshke e kemi përshëndit. Mirë po edhe kemi ponë, nuk po thamë që jemi konë turta, na kemi bo probleme, si fëmija të herë. Mirë po, nëse na ka rejt dikush, një maj vjetër që kemi bo një damë, një shërë, një me kafshë, me sene, nësë kemi guzu me tregu të shpija. Ose vetë parë në shkollën, në dytën, në tretën, në fillore, na ka rejt mësushi, ashtë kemi guzu me tregu të shpija, se na reke edhe baba të krarë, dhe ke bo një shkati. Rasim Gashi, i cili tash e 69 vite, jeton në fshatin Molantës Suharekës. Thot se në fshat asgjë më nuk është njësoj. Kushtet kanë ndryshuar për të mirë, por se dita e ditës ky fshat po boshatiset. Por Rasim i thot se dëshiron të ajap edhe frymën e fundit në këtë vend, ani pse kishte pasur vështirësi të shumta. Këtu na rrëfen edhe se si kishte ndodhur që i u kishin ngrirë rrobat në trop. Këtu kam lind, këtu kam mjem rrit, këtu edhe u plaka, këtu vendosh edhe dëshirë edhe me vdek. Pa feminia jorë si atë herë mu. Mi konë shkollën fillore, kemi pashtë në fshatë. Te në klasën e 8, e kemi përfundu shkollën e mesme. Në Suharek. Kemi u tu kom 4 vite muhlan Suharek. Nuk kom thonë ku me ditë sa deshtë në dathënë, kemi pashtë në veshje mesatarë ashtu. Mirë këve pas një lëmë në Reçan me kalu, verës ishte shumë letë, po dimnit. Në ka ndodhë, e kemi kalu e lëmë në Reçanit mbi gumë. Uj me ngrica, me akull, e mi shku në klasë, në suari kemi hi. Kërë në shkrishin pantalt, rrëdhë ke ujtë, të stufa, shkoj ke edhe profesori, na pëtë ke ka herë ki ujë, dhe shumë, na jenë ngëri, pantalët jenë ngëri, u shkërishin ujë normal, e na marrë ke akonin djeri, nga ne këtë qyku, i kemi pas gjithmonë 2 orë të para ati me ta, na frej ke të stufa, merë një thike fletoret, libret edhe të stufa, i vetë me a i ka qenë, a i edhe a i fshatit i dike kushtet, pa i kemi pas kryat thë një shkollë, qëtë shkollën e mesme, gjimnazi, akon shkencat, shoqërore, me hjekia, me vujtje sa dush, po ja kemi dalë.